në kuadër të pranverës së frankofonisë, mbahet sot në orën 12 në Liceun Artistik Jordan Misja në Tiranë, një koncert me artistët Laura Lila, Hasan Bakalli dhe Neron Kaceria. Qelet sot në orën 16 në Europa House, ekspozita Europa Ime, e kuruar nga Elton Koritari, projekti synon të nxisë diskutimin mbi Europën përmes artit. Vijon të qëndroi e hapur deri në 4 prill në Galerinë e Artit Jordan Misja në Tiranë, ekspozita e përbashkët rrugës e artistëve Emanuel Koko dhe Bertrand Shiaku. Promovohet sot në orën 18 në qendrën për hapje e dialog, libri i kryemjeshtri, dedikuar rrugëtimit sportiv të trajnerit Driton Kuka. Instituti Italian i Kulturës shfaq kinemaja e re italiane, disa nga filmat kandidat për çmimin Davidi Donatello, mbahen për 3 ditë radhazi, duke nisur nga sot në orën 19 me arja ferma në Kinema Millennium. Skulptur grafik e piktur, 25 veprat artistit Viktor Feraj në ekspozitën Arketip presin vizitorët deri në 30 mars në Galerin Fab. Në kuadër të ditëve të filmit Malazez, mbahen sot nga ora 17 në Qendrën Kulturore Musine Kokalari në Gjirokastër, filmat Marr dhe After the Winter. Një gjysmë shekulli dëshmi fotografike, koleksioni i fotografëve Safete Gjulzade Dokle, pret vizitorët në Muzeun e Fotografisë Marubi në Shkodër.